Me qënë se Ministri Mbrojtjes e mbylli fjallën e ti me një thirje dhe unë kam në fakt një thirje për fermerët që ti bashkohen aplikimeve në skemën komptarit të mbështetjes, qka është edhe vendimi i këshillit ministrave që ne sot kemi marë, që ka të bëj me dokumentin më të rëndësishëm të Ministrisë së Bujqësisë përsa i takon mbështetjes ndaj të gjithë sektorit të bujqësisë, por posaçërisht sektorve prioritarë, të skemës kombëtare të mbështetjes në bujqësi për gjatë vitit 2023. Konkretisht, do të mbështeten sektorët prioritarë si që përmënda, dhe blektoria është një ndër ta, dhe ndoshta më i rëndësishmi gjatë këti viti që do të marrë dhe mbështetjen më të rëndësishme, financiare. Do të mbështeten fermat blektorale minimumi 10 krerë e si për gjedhë dhe 100 krerë të imta e si për, ndërko do të mbështesim, i gjithë totali i mbështetjes është 3.3 miliard lek, me 1.4 miliard lek do të mbështetet të gjitha sistemet e prodhimit që kanë të bëjnë për punimet e mekanizuara me naftë, pra skema e mbështetjes me naftë, ndërko që do të mbështesim fermat, krijimin e fermave organike dhe atyre në proces, për fermat organike, për global gap, do të mbështesim bletarin, do të mbështesim gjithashtu anijet e peshkimit për rigjenerimin e tyre dhe rinovimin e flotës, duke i zëvendësuar ata me motor të rinj, sepse është një sektor të rëndësishëm qoftë për punësimin, ashtu edhe për eksportet tona, do të mbështesim sistemet e prodhimit në sera, për perimet, për ulljen e kostove të prodhimit, gjithashtu edhe për inputet bujqësore që këto kanë, që kanë të bëjnë qoftë me perimet, apo rrushën e tavolinës, apo lulleshtrydhes, me një vlerë për 400.000 lekë në vit për dy prodhime gjatë vitit, ndërko që do të vazhdojmë dhe këtë vit me mbështetjen e tregjeve të reja në bashkëpunim me bashkitë, sidomos ato bashkitë të cilat nuk kanë hapësira të mjaftueshme për fermerët e vegjël që të kenë aksese në tregje në mënyrë që të shesim produktet e tyre, kështu që do të kemi mundësinë të mbështesim këto bashki duke i ndërtuar këto kapacitete që ofshin këto tregje bujqësore apo tregje blektorale. Dhe ndërkohë, së fundmi do të vijojmë gjithashtu politikën tonë që e nisëm vjet të skemës kombëtare të trajnimit në bashkëpunim me Universitetin Bujqësor të Tiranës për rinovimin e dijeve apo ofrimin e dijeve tek fermerët tanë dhe krijimin e fermave model në Shqipëri. Faleminderit. Përshëndetje Ermal Qori nga Report Televizion. Duke marrë shkas edhe nga një skenë ndodhu pak ditë më parë në Devoll, ku një pjesë, le themi, e mirë e fermerëve kanë shpërdoruar produktin e tyre të mollës për shkak të mosshitjes. Pyetja e parë është, nëse keni informacion për këtë gjë, pra si konsiston e vërteta, dhe e dyta, a ka ministria, le themi, një vëmendje më të shtuar kundrejt të prodhimit të produkteve vendase për të mos përshkallëzuar këtë lloj situate që ka ndodhur në Devoll, thjesht në të gjithë Shqipërinë, dhe këtu referohem jo rastit të produktit të mollëve, por ndoshta produktit të rrushit, të ullimeve për shembull që këtë vit ka qenë mëse me një prodhimtari shumë të lartë, pra ka një vëmendje të shtuar ose do të jetë në prioritet e ministrisë në vimësi për ta shmangur një ngjarje të përsëritur? Ju faleminderit për pyetjen, edhe që thoni që është e përsëritur. Në fakt, ky është një sfidë e vazhdueshme e Ministrisë së Bujqësisë përmes instrumentave që ndërton. Ky sotmi është një instrument i tillë, pra skema kombëtare e mbështetjes që pikërisht fokus ka ulljen e kostove të prodhimit të fermerëve. Ne sigurisht që në vitet e fundit kemi parë një situatë totalisht të re për sa i takon ndërtimit të kapaciteteve të pikave të grumbullimit apo të frigoriferve, sistemeve ruajtëse, gjithnjë më shumë me teknologji të avancuar, që rrisin kapacitetet e grumbullimit të produkteve dhe të prodhimeve të fermerëve tanë, si dhe përpunojnë këto produkte. Konkretisht në Korçë, për shembull, unë mund t'ju them që ne kemi gjatë viteve të fundit mbi 15 pika të reja grumbullimi apo linja përpunimi që i marrin këto produkte dhe i përpunojnë dhe i certifikojnë dhe kanë mundësinë të tjetërsohen duke ju shtuar vlerën e këtyre produkteve për të dalë në tregje më pas për konsumatorin final. Siç thash, është një sfidë vazhdueshme dhe patjetër është në prioritetet e Ministrisë Bujqësisë që ne po adresojmë vazhdimisht. Konkretisht në Korçë gjithashtu, unë pata një vizit para dy javësh së bashku me Qendrën e Transferimit të Teknologjive, ne atje po ndërtojmë një laborator, një inkubator së bashku me këtë qendër, pra, ku së bashku me fermerët, së bashku me bashkinë, prodhime tipike të zonës, si molla, si kumbulla, si qershia, do të kenë mundësinë të grumbullohen në këtë laborator,
të përpunohen dhe më tej të certifikohen për të tjetërsuar dhe për të shtuar vlerën atyre. Jemi në punë duke u kujdesur që ky fenomen, i cili nuk gjendet vetëm në Shqipëri, të mund të zbutet dhe të kemi një përafrim sa më të mirë të prodhimeve dhe të nevojës së konsumatorëve. Faleminderit.